Pavarësisht se në vendin tonë nuk ka asnjë rast të dyshuar si i prekur nga koronavirusi kinez dhe institucionet përgjegjëse kanë siguruar se kemi rrezikshmëri të ulët për përhapjen e tij, në pikën kufitare të portit të Durrësit mësohet se janë shtuar masat mbi monitorimin shëndetësor. Specialistët e sektorit të mbrojtjes së shëndetit në APD në bashkëpunim me Institutin e Shëndetit Publik dhe me strukturat e tjera të shëndetësisë po kryejnë monitorim të përditshëm për të gjithë pasagerët dhe personelin e anijeve dhe trageteve që hyjnë nëpërmjet pikës kufitare të portit të Durrësit, duke parë me përparësi origjinën nga ata vijnë. Ata kanë në dispozicion dhe termometrat me lazer për matjen e temperaturës në distancë, nëse do të jetë e nevojshme, si dhe gjithë pajisjet e duhura për të realizuar në mënyrë të mirë më të mundshme këtë lloj kontrollesh. Porti Durrësit kërkon mirë kuptimin e të gjithë udhëtarve për masat shtesë që do të aplikohen edhe në ditët në vijim, duke i siguruar atë se gjithçka është në funksion të sigurisë së tyre, bëhet e ditur në një postim të autoritetit portual Durrës.